Ndërsa jugu i Shqipërisë po vuan mungesën e pushuesve për këtë sezon veror, plazhet e Durrësit janë plot. Durrësi po konkuron bindshëm këtë sezon. I kthyer tashmë në një prej destinacioneve kryesore të turizmit familjar, Durrësi ka dalë të tërheq miliona turist. Fatmirësisht nuk kemi as i dhëmë bosh si hotel, po flas pak dhe për hotelin ton, dhe besoj që dhe hotelet e tjera zonës duhet jenë, po themi, besoj duhet jenë plot. Operatorët janë optimist edhe për muaj të ardhshëm. Shtatori i këti viti kam përshtypjen që do jetë full booking, do se po shikoj rezervime që tani që kemi nga booking ose kërkeset nga agjensit, që ka shumë kërkesat dhe gati po i mbyllim, po themi, të gjithë datat e shtatorit. Normalisht dihet që dhe korriku dhe gushti, patjetër që dihet që ka punë dhe është periudhë sezoni dhe është sezoni i lartë, siç e quajmë ne në gjuhën e turizmit. Edhe këtë vit turizmin e kanë mbajtur gjallë pushuesit besnik nga Kosova e Maqedonia e Veriut. Durrësin gjithmonë e kanë mbështetur turizmi rajonal, që është po themi pjesa e vendit Kosovës që nuk na kanë tradhuar kurrë, Kosova, Maqedonia, po më shumë Kosova. Po themi është vetmit klient që ka mbajtur gjallë turizmin në Shqipëri dhe gjatë kohës pandemisë dhe gjatë kohës tërmetit dhe momentet më të vështira që ne kemi pas. Duke e cilësuar Shqipërinë shteti ynë, ata thonë se shohin përmirësime. Kam marrë përsëri ndryshim i madh, pozitiv, në rregull gjithçka. Pëlqen ambienti, infrastruktura, kultura, gjithçka. Shërbimi po patjetër. Shqipëria është shteti jonë. Edhe normal që kemi gjithë dëshirë të vim këtu edhe të argjem leket këtu. Halalve nuk e logaritur so leki kom argjuaris se knasia është maj mirë se krejt. Shumë bukur, shumë mirë, vajza, oknaq. Normalisht edhe turistet e huaj nuk mungojnë. Është shumë i këndshëm, shumë bukur, shërbimi është i mirë, hoteli po ashtu, ushqimi është perfekt, njerëzit janë të mirë, moti perfekt. Pra mund të them se këtu gjen gjithçka. Do t'ja rekomandoja miqve të mi, dhe pse jo mund të kthehem sërish verën e ardhshme. Për operatorët turistik, çelësi i suksesit është përmirësimi i infrastrukturës dhe shërbimi. Në Shqipëri kjo kultura turizmit po zhvillohet çdo ditë dhe kushtet po përmirësohen, pjesa shërbimit, kushteve dhe çmimet, besoj që pavarësisht se këtë vit ka pas një rritje të ndjeshme të çmimeve, por që nuk është se ka ndikuar shumë, sepse këto çmime janë gradualisht të rishme, më vjen pranueshme në krahasim me rritjen e përgjithshme në gjithë botën, nuk është se është vetëm Durrës. Durrësi gjithmonë ka qenë qytet shumë mikpritës për gjithë turistët. Është munduar që të ofrojë të gjitha kushtet e duhura dhe çka kanë, domethënë çka një turist pret. Edhe nga porti i Durrësit vijnë shifra pozitive. Fundjavën e parë të korrikut, mbi 9000 pasagerë hynë në Shqipëri përmes portit më të madh në vend. Durrësi është konsideruar gjithnjës një qytet që i përshtatet xhepave të secilit. Përsa kohë që do të mbetet i tillë, qyteti bregdetar do të vijojë të regjistrojë sezone të suksesshme.